Sot, lutu përmes fjalës me David Platt. Mbi të Araoni do të djekte mjan të parfumuar, do të djek çdo mëngjes, kur regulon lampat. Kur Araoni ndez lampat në të ngrysur, do të djekte mjan, një temjan i vazhdueshëm për para Zotit, për brezat e arshëm. Eksodi kapitulli 30, vargu 7 dhe 8. Sa për shkrim magnitës, te altarit e mjanit në tabernakull, Araoni udhëzohet që të djekte temjan të parfumuar çdo mëngjes para Zotit. Do të djekte temjan, një temjan i vazhdueshëm për para Zotit, për brezat e arshëm. Ky është një përshkrim adhurimi, pra shkon para Perëndis, adhuron nga mesi i popullit të Perëndis, duke u ngritur në një mënyrë që i pëlqen Perëndis. Ky përshkrim na jepet në të gjithë Biblën dhe i referohet lutjes si një temjan me aromë të mirë para Zotit. Në fakt, arrini në fund të Biblës dhe shihni pikën kulmore të ardhjes së mbretërisë së Perëndis te një vend si Zbulesa, kapitulli 8. Aty na thuhet: "Dhe erdhi një ëngjël tjetër që kishte një temjanic të artë dhe qëndroi tek altari, dhe ju dha atij shumë temjan që t'i jap bashkë me lutjet e të gjithë shenjtorëve mbi altarin e artë para afronit. Dhe tymi i temjanit me lutjet e shenjtorëve u ngrit përpara Perëndis prej dorës së ëngjëlit." Këtu na përshkruhen lutjet që njerëzit e Perëndis ngren para tij si një temjan me aromë të mirë. Ndaj tani mendoni për këtë si një urdhërim, si te letra e parë e Thesalonikasve, për të lutur vazhdimisht në çdo kohë, kur ngriheni në mëngjes dhe gjatë gjithë ditës. Kjo vlen edhe për jetën tona si një kishë. Unë kam në mendje kishën ku jam pjesë dhe ne lutemi gjatë gjithë ditës. Nga çasti që zgjohemi, gjëja e parë që duhet të bëj dikush është që të lutet. Duhet të lutet dhe ndërsa punon në shtëpi. Kështu ngrem para Perëndis një temjan me aromë të mirë. Gjatë ditës, ndërsa bëjmë gjëra të ndryshme, kjo është ajo që ne duhet të bëjmë si trupi i Krishtit, si populli Perëndis. Ne ngrem lutje të vazhdueshme si temjan me aromë të mirë para Perëndis. Lutje me adhurim, lutje me rrëfim, lutje me përgjërime, lutje me ndërmjetësime, lutje për udhëzim, lutje për ndim, çdo lloj lutje që ngrihet si një temjan para Zotit. Ne lutemi që të jemi të vërtet në jetën tonë, në kishën tonë, dhe që Perëndia të kënaqet kur të na shoh, kur të na dëgjoj dhe të adhurohet nga populli që lutet. Perëndi qofshin lutjet tona si një temjan para teje dhe tani. Ky është një përshkrim magnitës. Dhe tani që unë po lutem me zë, ti Zot e di se sa shumë njerëz po e dëgjojnë këtë lutje në kohë të ndryshme, dhe jo vetëm po dëgjojnë, por po bashkohen në këtë lutje, ndërsa ngrem zemrat tona para teje. Ne lutemi që ti të kënaqesh me lutjet tona tani, që ti ta shumë fishosh këtë lutje. Jam shumë mirënjohës për këtë program, për privilegjin e të luturit me njerëz të ndryshëm, për lutjen si një temjan që ngrihet para teje. Ndaj ne lutemi së bashku. Lutemi për gjatë ditës që lutjet tona të ngrihen para teje dhe që të lavdërojnë ty. Dëgjoj lutjet tona të adhurimit, lutjet tona të rrëfimit kur mëkatojmë, lutjet tona për ndim, lutjet tona të përgjërimit dhe të ndërmjetësimit për të tjerët. Perëndi, dëgjoj lutjet tona. Dëgjoj lutjet tona sot për fisin Gonsari në Indi. Dëgjoj dhe përgjigju. Bëj që shpëtimi yt të bëhet i njohur atje. Ne lutemi për fisin Gonsari dhe për 7000 fise të tjera nëpër botë. Lutemi për miqtë tan që ende nuk të njohin. Na përdor për të ndarë Ungjillin me ta sot dhe që t'i drejtojmë ata tek ti. Perëndi, na mëso të lutemi vazhdimisht gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë ditës. Le të jetë kjo një tablo e jetës tonë dhe e kishës tonë. Ne lutemi për ditën kur do të bëjmë thirrjen e fundit për mbretërinë tënde, që të vijë dhe që i të hapen, kur trumbeta të bjerë dhe Jezusi do të kthehet. Ne lutemi, Perëndi, atë yn që je në qell, që emri yt të shenjtërohet, që mbretëria jote të vijë dhe që të bëhet vullneti yt në tokë si në qell. Le të jetë kjo lutja e buzëve tona, e zemrave tona dhe jetëve tona gjatë gjithë ditës. Ne lutemi që të na dëgjosh këtë lutje dhe që të përgjigjesh. Eja Zoti Jezus, eja shpejt. Perëndinë, lutemi që kjo tablo e lutjes si një temjan me aromë të mirë para teje të jetë dallueshme në jetën tona, në familjet tona dhe në kishat tona. Në emrin e Jezusit ne lutemi. Amen.